Ju thash vetëm 30 sekonda publicitet dhe nuk gënjeva, vetëm 30 sekonda publicitet dhe kthehemi siç e morët vesh Banka Botërore na nxjerr që korrupsioni arrit 2 herë. Arritër edhe çmimet e Ismet, çfarë të bëj? 6.1% korrupsion. Ta çmimet po rritën çmimet, po rritën niveli i korrupsionit. Kur e arrit çmimet edhe korruptori rritet. Këto 6 vjet, madje 2019 na doli më keq edhe se 2005-a. Në 2005 mbaj mend, ishte qeveria no? Pat ardh opozita në pushtet, PD-ja që është opozitë sot, pat ardh pushtet me sloganin me duart pastra, sepse korrupsioni ishte në nivele imagjinojmë më sa thot, po prap më i ulët se sot, Ishim mirë kur ishim keqe. Këse në 2013 me sot janë 2 herë. Unë thënë që ja fut kot. Unë thënë që Banka Botërore, për ta zgjidhur këtë, duhet të kishte apliku tek ai portali Shqipëria që duam. Shqipëria që duam më bu. Po do të kishte zgjidhur aty probleme. Atje gjen zgjidhje për çdo problem. Edhe grua gjen atje. Jo vetëm që gjen zgjidhje për çdo problem. Po aty të degenerojnë në mënyrën tallin me nderen, në mënyrën më skandaloze që mund të bëhet. Unë nuk e di si e merr guximin ky kryeministër të tallet me njerëzit në këtë farfeje. Për shembull, do i shohim gjitha ve. Thot ai tjetri, kishte 9 muaj që duhet merrte lekët e TVSH-s mbrapa, duhet ja paguante shteti. Nuk po ja jepte, dhe ai rreziku po falimentonte. Pra 9 muaj e çmendja të burrin e huaj, e çoi në falimentim. Shteti, zyrat e shtetit, që s'janë të korruptume si thot banka, nuk ja jepshin lekë. U desh të shkruaj te portali, dhe mas 9 muajsh ata ja portali, dhe masi e kanë masakru për 9 muaj, thonë, hajde na thuaj edhe faleminderit tash. Dhe të detyrojnë të shkojnë atje të thonë dhe faleminderit. Për çfarë? Se ka bë punën që duhet atë që bëjë ditën e parë, jo para 9 muajsh. I kanë zgjedhur një problem që duhet të zgjidhë vitet para tjetrit. Ja dhe detyrojnë nxjerrin në televizor me thonë publikisht faleminderit që ma zgjidh atë që më takonte. Faleminderit? Faleminderit këtyre pisave që 2 vjet kanë zi jetën. Hajde t'i shojmë rastit me radhë, dëgjojeni me vëmendje vetë, që mos thoni Media Kazani, po shpifun. Ja t'i marrim me radhë, e kena marrë direkt prej live-it, 7 personazhe, hajde t'i shojmë. Përshëndetje të gjithëve. Unë përfaqësoj subjektin Stonlar nga rrethi i Shkodrës, siç e tha, kam bërë një aplikim për një leje mjedisi, kisha 2 vit që priça për zbardhjen e lejes, ju drejtova ministrisë disa herë, nuk gjeta përgjigje, ju drejtova platformës, në një herë brenda 10 ditëve mu zgjidh problemi. Ju falenderoj shumë dhe platformën bashkëqeverisë. Faleminderit. E kanë çuar falimentim të burrit. Dhe detyrojnë me dole aty të thonë faleminderit, ja tjetri. Ervis Çena ka bërë një kërkesë në drejtorinë e përgjithshme të atimeve për rimbursim të TVSH-s, por kjo kërkesë pasi është miratuar nga drejtoria nuk është rimbursuar për 9 muaj me radhë. 9 muaj. Dhe për këtë arsye Ervis Çena që ka ndalë edhe disa probleme të tjera, gjithashtu përshkonte edhe rrugën drejt falimentimit. Drejt falimentimit. Për këtë arsye Ervis Çena ka zgjedhur të ankohet në zyrën në platformën e bashkëqeverisjes. Edhe me të ardhur rastin në platformën e bashkëqeverisjes, është trajtuar me seriozitet nga koordinatorët e drejtoria përkatëse dhe ka gjetur një zgjidhje të suksesshme. Dhe ftojnë tash të thot faleminderit tani. Atë thot faleminderit tani. Sketi rreziku. Thot faleminderit tani, se azhin e çun falimentim. Edhe e detyrojnë me thonë, ma nxjerrën dhe marrën glenin nga herë. Problemi kjo, që kur e kam nisur atë. Megjithëse kaloi vite parë, vitin e dytë, ke marrë edhe me një vit me vonesë tani durimi ka një kufi. Se të fyejnë më shumë, jo se është problemi, se për lekë së më bëmë për shtypje mua. Leti mbaj, nuk a japë, që jam mësuar, unë të rjetën. Dhe të fyejnë në dignitet. Ja. Në ligi ma jeftis ma jef. Sa rritë pas aute të roba. I shkrova, unë ndjekë rrugën institucionale. I ka vajtë drejtoj dogana, ministre si kam shkrova. Ajo nga këtoj pasaj jetë, unë se një fare, por vetëm komunikimi tim ka bërë për shtypje, jati ideali gjesh. Se një, më ka bërë për shtypje. Jo, ka qenë një Ministrisë Financave. Bravo. Ministrisë Financave.
Okej, atë e mbyllim pak regjia, e ndërpresim pak regjia, Ç'a ndodh? Punon ka vetëm ky portali Shqipëria. Ismet, dëgjore, se tani flasim kështu përballë. Kush e di pas këtyre rasteve sa njerëz janë pushuar nga puna, nga këta që se kanë bërë punën tamam atë. Asë është. Jo. Po imagjinoje tash ti. Pra nuk punon asnjë zyrë tjetër. More pse nuk I mbyllim gjitha zyrat e tjera që kanë përzier probleme. Edhe shkurtojmë ta lek buxhetit shtetit apo. Po jo, se duhen Ne zyra. vetëm të Shqipëri, këtë zyrë ka të gjitha. Më falni, jam mësuar paguaj, thaj. Jam mësuar të paguaj, ka më del nga banka botërore, korrupsionin të nivele. Është skandal, është skandal. Del nga banka botërore në këto nivele korrupsioni. 2 herë krahasu me 2013. Kjo ishte, pra, të çojnë drejt falimentit dhe të thrasin që ti thush edhe faleminderit. Pse? Sepse kanë shërolluar 2 vjet për me kryer një punë që duhet ta kishin kryer direkt. Vetëm 2 vjet. Kjo, imagjinoni deri ku arrita. Të ashtu, nuk e di, si I thonë, me të bëme edhe me thirr bab, si me thanë, sepse skandal. E megjithatë kanë kalu kaq vite, pra, jemi kaq shumë vite larg sa që, për shembull, imagjinoni, Teatri Migjeni festoi fundjavën e kaluar 70 vjetorin. U festua, Bravo. 70 vjetori I Teatrit Migjeni. Do flasim javën tjetër për 70 vjetorin e Teatrit Migjeni, por e rëndësishme është që aty presidenti I Republikës Vladimir Thoni dekoroi të urdhën e flamurit Teatrin Migjeni, u dekoruan shumë artistë në urdhën kalorës të urdhit flamurit, Shumë mirë, njerëz shumë mirë. të mëdhej, që gjatë kohës që po ndiqja atje, po thoya si ka mundësi që nuk I kanë këta çmime dhe po jepen sot. Mendova si duhet I kishin me kohë. Po më mirë vonë se sa Ata kurrë. aktorë gjigant të cilët do I shohim për ke bëhet fjalë. Po ç'a ndodhi? Imagjinoj 70 vjet teatër. Mas 70 vjet që bëhet teatër në Shkodër, profesionist, themi. Shkodra duhet jetë në një qytet kështu I lullëzuar. Jo. Shkodra është ai qytet që edhe në 70 vjetorin e teatrit, edhe kur I dërguari I presidentit Republikës, këshilltari I presidentit Republikës, jepte titujt ikin dritat. A më mësjeshni? Ikin dritat duke u dhënë çmimet nga presidenti I Republikës. Po si ikin dritat, Ja më jashje! Errësirë totale në Teatrin Migjeni. Dhe ndezën gjithë njerëzit prezent celular, dritat e celularëve, shqyqyr që ka celular sot. Ndezën gjithë dhe që shqiet kështu. Ja. Duke u dhënë çmimet nga presidenti I Republikës. Ikin dritat. Uroj me gjithë shpirt që në 100 vjetorin e Teatrit Migjeni të ketë drita. Nuk urojmë sukseset teatrit, jo, se teatri I merr vetë sukseset. Urojmë që të ketë drita. Të tani të qeshim ato të 2019 kur duam të hymë në Europë, s'ka drita teatri. Kjo është gjendja. Kjo është Shqipëria. Bravo, do e drogisni se s'ka rrugë tjetër veç me do e drogis. Inshallah, në 100 vjetorin e teatrit nuk do ikin më dritat. Urimi më I mirë që mund t'jepet. Megjithatë, qeveria punon, këta njerëzit e qeverisë takohen 8 partive, bëjnë takime, bëjnë përgatitje për kongres, do kemi kongres tash. E lartë të shokë, e flamujt e kongresit, do bëhet kongresit për sërë, shumë shpejt. Shqyqyre. Beteja fitore, Do shpëtojmë pasaj. Në presin, konferenca Elbasanit, aty u mblodhen në Elbasan, bukë, shumë bukë. Dhe një arritje jashtëzakonshme që ka bërë partia. Partia jonë. I ka siguruar punë qytetarëve besoj.
Ha? I ka siguruar punë Na qytetarëve. thot Taulant Balla, cili është suksesi i madh. Pa he. Taulant Balla, Kongres PS-s. Taulant Balla në Kongres PS-s, aty është tjetër gjë. Gratë përbëjnë më shumë se 30% grupit ton parlamentar dhe 50% këshilltarëve bashkiak. Kudo në për Shqipëri. Në kryesi dhe në asamble kombëtare i kemi shoqet më shumë se në 30%. Sa i tjerë zakon. Po si ja kanë arritur e isme? Si ja kanë dalë? Shumë thjesht në kanë caktu kuota. Prap me këtë muhabetin e kuotave tje? Po. Dhe tani duan që në këshillat bashkiak me kuota t'jenë 50% gra. E ç'na jeni. E ky idiotizëm i majt, po që najherë detyrohen edhe të djathtët, se ngelen keq duke sikur janë kundër femrave, ta përqafojnë, detyrohen edhe ata najherë, është skandali më i madh. 50% gra, pse? A janë drejtat barabarta? Hynë të konkurojnë njësoj si burrat, barabar, Pse mos ketë edhe pse mos jenë 70%, 90%, sa të fitojnë o ose 2%. Ose për, aq gratë afta sa të ketë. Pse e them këtë? Sepse Shkodra, ndryshe nga Egjipti, ka piramidat e saj, i ka gjalla. Dhe obeliskët e vetë, i ka gjalla. Dhe në Shkodër ishte kënaqësi e jashtëzakonshme që ti shihje me sy ashtu të gjalla piramidat dhe obeliskët. Ndiqeni pak, shikojeni pak në foto për kë kam fjalën. Për çfarë kam fjalën. Regjia. Në shore vëndet këtyre dy. O të 10 me 11 ta kam bë me shenjë që ndryshojnë vend. Ke i shenim 10 me 11 ndryshojnë vend. Ti më fute. Ha se futet full screen fotoja, futet full screen fotoja. Janë divat foto. A e ke shenimin aty 10 me 11 ndryshojnë vende? Ha. Fute full screen. Fute treshen. Ja. Këta janë piramidat dhe obeliskët e gjallë të qytetit Shkodrës. Këto 3 mbretëreshat artit e të skenës, Tinka Kurti, Roza Anagnosti, Xhuxha Anagnosti dhe e madhja Zulia Miloti. Këto 3 diva nuk kishin nevoj për kuota që të bënin diva. Nuk ka pas kuota, s'ka nevoj për kuota këta. Sepse janë zonja trama, janë gra me talent, të afta Roza Xhuxha, Zulia Miloti dhe e madhja Tinka Kurti nuk ka pas nevoj për kuota. S'ka nevoj femrat e talentume për kuota. Nevoj për kuota. A, kanë ca femra. Ka kjo, për shembull, hajde, si e ka, në nëzirë pak kush ka nevoj për kuota. Këto femra që ka nevoj për kuota, që të kemi në parlament. 12. Mbaj përgjësi, nuk mund të mbajnë dot përgjësi vetëm shqiptarë, duhet të mbajnë përgjësi dhe strukturat zgjedhore, duhet të mbajnë përgjësi dhe politika. Edhe një herë, lutem, një gjojnë të Hajdaren. Hajdari. Pra kush do të mbajnë përgjësi, nuk mund të mbajnë dot përgjësi vetëm shqiptarë, duhet të mbajnë përgjësi dhe strukturat zgjedhore, duhet të mbajnë strukturat zgjedhore kineze, me siguri e ke fjalën, se thu jo vetëm shqiptar, po edhe strukturat, me siguri e ke fjalën për strukturat zgjedhore kineze, ose mongole, vietnameze. Aman, more. A ka do një ligj që i heq të drejten e fjalës njerëzve që s'din të flasin shqip? Edhe në mos pas bëjeni mos. Po caktoni një nivel IQ-je për me hinë në parlament, more.
një nivel inteligjencë, matja një more, sot ka matësat nivelit inteligjencës, bëjnë një ligj parlament, për me hyrë parlament, duhet një nivel i caktuar inteligjencë. Niveli IQ ka teste sa dush i keni falas në internet, bëni një nivel inteligjencë. Ose kjo palla tjetra, si e ka kjo. Jo, Ismet me këto teste se do na ngjelet parlamenti Se do na boshës. bëjnë vend që me na bë test inteligjencë, thotë do na bëjnë test shtatzanie. Ka parasysh. Në gjithë tjetër. Është Shqipëria që deshi Ismail Gjemali, Ja. që mendoj Fanoli, Shqipëria që vuajti Fishta Ha. dhe tjerë rilindat shqiptar. Është Shqipëria që ideoi ky burri këtu, Skënderbeu. Shqipëria europiane Po moj ti. dhe vetëm europiane. Po pa tjetër më ti do kuot. Vetëm një njeri Ha. dhe vetëm një forcë politike që mund ta bëjë Po. realitet këtë ëndër. Është Edi Rama dhe është Partia Socialiste. Pa tjetër. Ha, edhe Rama vetë talët. Gjithë video tjetër të saj, se janë dy më duket? Apo kjo ishte e dyta? Regjia shej, kjo ishte e dyta, okej. Këto ditë festash, ja. te janë dhe i kufirit, Ja. valon flamuri kombëtar. Shqiptarët kudo Ha. manifestojnë me krenari 28 nëntorin. Po, Këtë datë që shënon themelimin e shtetit tonë. po, Në themel të krenarisë së kësaj date, ha, qëndron simboli i flamurit. ha. Shqiponja me 2 krena në fushë të zezë. Më ngjan me flamurin e piratëve kjo. Në fushë të zezë. Shqiponia me dy krena kush zez. A keni kun nivel IQ-jët, në nivel inteligencët, me baba? Futeni more në ligj nivel inteligencët. Se këto lloj femrash mëndaj kanë nevojë, këto lloj bibash, kanë nevojë për kuota. Këto duhet futen në parlament me kuota, se ndryshe s'futen dot. Prandaj duhen kuotat për femrat, që të kemi të tilla në parlament, që ti përdorin shok të Edi Rams, si që ti dojë maja e Everestit. Që majt Everestit është koka, se më thanë majt malit lartë. Pra, si që ti përdorin shok të Edi Rams, si që ja dojë maja Everestit, këto lloj bibash. Pra ne këto lloj bibash duhen kuota, dhe pësoja po lufton fort që ti fush me kuota. More pse me kuota? Jo po i kemi 50% popullsisë femra, e mandej. Jo po duhet këtë përfaqësim barabart ashtu, po që kemi një 20% popullsisë diabetik. Ku janë 20% diabetik në parlament që të mbrojnë interesat e diabetikëve? Po që kemi 80% duhan pirsa. Ku janë parlament 80% që duhet jenë duhan pirsa? Që janë duhan pirsa, duhet mbrojnë shtresat e tyre, duhan pirsat. Ku që kemi një 15% të alkoholizum? Ku i kemi në parlament? Ta përfaqësohen e isme. Ha? Përfaqësohen. A këta përfaqësohen, e? Ta janë në rregull. Po që kemi 0,5% LGBT-i në Shqipëri. Edhe këta përfaqësohen. Këto janë super përfaqësuar, bile. Këto janë të mbi përfaqësuar, bile. Jo lutem shumë. Jo lutem shumë sa është turpi botë që një gjojnë ta. Se, prandaj arrin ai që thash i përdor Kryeministri Rama që të flas si t'ja doj maja e Everestit edhe për probleme shumë të rëndësishme dhe t'i dalë, po jo numroj disa raste kur kryeministri ynë i nderuar që thot do t'i hap luftë pa kompromis, do t'i nxjerr ujtë e zi krimit e drejtësisë, i ka dalë në mbrojtje krimit. Një, nuk janë avion, janë mushkonja. Dalin mbrojtje krimit avionave me drogë që urxhun miliard. Në parlament e deklaruar. 2. Sajmir Tahiri. 3. Roshit Kavajës. 4. Gjushit Dursi. 5. Krybashkiakut të Vorës. Ja për Kajmaku Gjiza Kosi, Valla, a ka lënë rast. 6. Agron Gjafajt, e kam verifikuar me dhe ishte pa kalu 3 orë, e kam pa unë emri, atë zërin nuk është i ti.
nuk ka lënë rast pa i dalë zot. Ose ndiqeni vetë, se të lidhemi me rastin e fundit, kur i doli kundra një punojës i policijet që akuzoi një vrasës, se në ndodhi një vrasje e rëndë. Ka në gjojnë i ramen, që tha, për policin që ka akuzu këte vrasës që do shkojnë me vonë. Pavarësisht se policia e shtetit u godit nga brenda radhëve të saj për një shpifsi të provuar katërcipërisht ku ishte drejtori i SHQB-s, kur shpifsi në uniform e solli me shkrim shpifjen e tij. Se u la një shpifsi brenda radhëve të policisë së shtetit, e tërkoha që të krijonte një vorbull siç e kishte synuar, pasi kishte hedhur shpifjen në kazanet e dur dhe e kishte mbathur që të kërkoj azil politik. Ndërkohë që në pamjet e kamerave del qartë, tamam si ato kronikat no comment, prap dalje zot. e tër skena që ngriti gjithë atë dallë balte mbi policinë e shtetit dhe mbi të gjithë ne, e përshkruar në po i del zot, more? është një sajesë e tij fundative. Po. Nuk mund jam. Po kuj po i del zot? Dhe kriminal ordiner. Aktualisht i pandehur për mashtrim me pagesë. Hiqe. Ju e ta Po, o regjia, hiqe. Po kuj po i del zot, more? Rajës? Ati që është i arrestuar për vrasjen që qëlloi kundër institucionit, nuk e di qa flitet për atë prokurorin, është i korruptum, s'është i korruptum, s'ja kam idejnë, nuk merrem ata punë. Pa ma di që dikush gjuajti mbi shtetin, mbi prokurorin, qëlloi për ta vrarë, dhe pat edhe vrasi u vra shoferi një ish punojës i policisë, si që thonë. Rajen që të tregoj se qa është shteti jot, ti do të tillë, ti do këtë 30% që në 50% që në kuotave, që ti përdorësh. Shikojni këtë ngjarje pak të video në spital, brenda ambienteve të spitalit, në prezencë të policës femër. Ja, sa... Shikojni pak. Shikojeni. Është i arrestuari për vrasje. Redion Raja. I arrestuari për vrasje, janë marrë pamjet nga jeta është qef, në prezencë të policës femër. Janë zbatu kotat, 30 me 50. U arrestu gjoti për të rrahjen në publik, brenda ambienteve të spitalit. Ja. Kuj po i dilte zot kryeministri? Këti i Rajës. Kjo pa akuzonte një policë shtetit që kishte bërë detyrën, që kishte denoncu Rajën. Me shkrim. Dhe detyrun të ratisë, që këtë kërkoj azil. Në fakt, ky është i akuzuar për vrasje. Thonë që e kanë kap dikun të hanë të hotit, makinë me pasaport me vete, por me sigurisë ka kënë duke i kja shtetit. Ta një gjojmë avokatin, ka të ka avokatin e Rajës, regjia. Edhe është që nuk ka asnjë lidhje, nuk është shi përfshirë në këtë histori. Të njëjtën gjë konfirmuam dhe ne, kontestuam provat që pretendojnë prokurorët, organi akuzës që mbështesin kërkesën e tyre. Qoftë për legjitimimin e pra lidhur me lishmërinë e arrestimit, qoftë për faktin e caktimit mas arrestimit në burg. Po syzet që ndodhen ato mjet? Çfarë provash tolli? Çfarë provash? Gjurmë papilare pra të gishtimeve të shtetasit Raja tek një nga sendet që ndodheshin në makinë. Pa syze. Këto detaje kur të shohim vendimin se nuk ka. Është Libia di ku ndodhej ditën e atentatit. Një sër vepra penale që nga vjedhja deri tek vrasja e funksionarëve në mbetun tentativë. Ndodhej ditën e atentatit. Ka një alibi në Shqipëri. Nuk ka tentuar të largojë. Po lëvizte normalisht me dokumentat e tij, me mjetin e tij personal, me pasaportën e tij, që nuk
Bravo. Kaq regjia, kaq. Nuk ka tentuar të largoj. Po lërviste, normalisht me mjetin e tij të identifikimit, në antotit, nuk ka shku thjesht më burdo e pasë deri ku e kemi kufirin, nuk ka dash më largu, mo e. Po s'ka dash more më largu. Mo e me ta bëj pyetje. Ma e Glen. Një që ndihmon një kriminal për të kryer krimin, si quhet? Bashkëpunëtor në krime, Spen. Okej. Po një që pas krimit e ndihmon për ta fshehur krimin, si quhet? Po bashkëpunëtor në krime dhe ajo, Po një tjetër që e ndihmon kriminalin mbasi ka bërë krimin. E vra bashkëpunëtore. Jo më vlla, ky fundi quhet bashkëpunëtor, quhet avokat. Si quhet? Avokat, more ai që ndihmon kriminalin mbrapa është. Ke të drejtë. Quhet avokat. Raman Raja, deputeti i PS-s, deklaroi që e kam kushëri për tej të tretit. Dhe mbasi tha që e kam kushëri për tej të tretit, deklaroi tamam se çfarë kishte. Si i bënte llogarit ai që i dilte për tej të tretit. Dhe tha, gjyshi i këtij tha Redionit me babain tim vëllezër. O nga nana, o nga baba, nga njeri nga prindrit. Po vëllezër. Kështu që i bie tha për tej të tretit. Po nëse baba i deputetit me gjyshin e këtij kanë qenë vëllezër, i bie që ky me babën e këtij Redion Rajës t'jen kushërit parë. Dhe ky tjetë niti i kushërit parë, djali i kushërit parë. Se si shkon për tej të tretit kjo, unë nuk e di. Se si i dalin llogarit Rahman Rajës, deputet me nuk e di sa ka IQ-n, që ta nxjerr për tej të tretit, unë nuk e di, po ky i bjen me kënd djali i kushërit parë. Tashti, se si i bie i tret, ju shqiptar dini matematikë, dini gjitha, por e mbyllim këto janë punë të organeve, janë punë tona. Po pse na nxjerr banka botërore 2 fishin e korrupsionit për 2 vjetra, mëtën. Këte se kuptova asune. Po pse s'kemi ujë, më zë. As këte se kam kuptuar në një. Po që ta kuptosh, unë po falenderoj sponsorin tonë Apcom. Po falenderoj edhe Ujë Lajthiza dhe po ftoj këtu një urbanist i pavarur. Gent Kaprata. 30 sekonda publicitet dhe do të themi me Gent Kapratën.